Gjithsesi ne do të vazhdojmë misionin tonë Portokalli, do të themi lirshëm fjalën tonë, mendimin tonë, dhe unë tani për fatin tënd të mirë ose të keq Goni do të sjell këtu njërin nga më të pakdhëndurit e Mos, mos e fillo me të pakdhëndur, mos. Një nga më të pakdhëndurit që është kush tjetër përveç Gjinit. Hajde ta pres, ta pres. Hajde, hajde, mbulë, zemra ime, o, si mute, po të dishe po të dishe, zë të dashurosh, a kure. O, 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 Gjin! A kush jini juve ju lutni? Gon Llaku, Gon Llaku! Je, je, nuk je Gon Llaku dhe se më rre mua, po zonin si Gon Llaku! Jam Gon Llaku, po më prek, po burri, do t'ja urdhro. Më falni zonjë e nderuar. Se pa dashje ju preka në një vend të ligë. A thu Gon Llaku je, shef? Po Gon Llaku po të them. Ha. Shy që s'jeltim bashë më duket. Pse? Po, baku mas, baku mas. A je ka salvagjende këtu? Po, shyshe, shyshe. Tani, do ta marrësh jam, që të ta marrë vesh përfundimisht jam Agron Llaka. Po. Pak më... Ma sipër? E. Ha. O, gëtë, ti që e kere? Po, pse me këto syza ti? O shysha. O ka dha hu, a ti si e ke ti le? Po kas më the lere. Le, le, për Më krahasove me shëndet edhe me Altin Bashën. Jo, bur, je, je. Je mu, je, prej këtyre syzve pra na vehe, ve, ve. Çfarë syze janë këto? Ve, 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 ve. Çfarë thua ti më? Ve, ve, vehe, ve. Jeni vete? Ua, ve, ve, ve. Vehe. Mirdita. Se bone. Oh, gjyshja ime. Ha, iku tjetri, ho? Ja! Ja, lale, lale! Ha, kë ka pjedhe, kë ka pjedhe, bravo, të. Oh, A ve, prej këtyre syzve. Skandal, më burri. A, prej këtyre Ku gjete këto syza, ku gjete? Po, pra, unë isha në shkollë. E dim. Ishte ditë, nuk Po. ishte natë. Ishte hënë, s'ishte Po, diel. Ke shkolla erdhi akulisti. Kush? Akulisti. Akulisti. Po, me vizitu nxënësit për, për, për problemet me set. Po pse kishin probleme me? Me senin. Me senin. Me senin e burrë. Po seni nxënësit. E zot e madhe, o senin, seni sipërm, seni sipërm. Ah. Ha, po qishtu, kishin nxënësit probleme, edhe ai ato, tha, qyshja, tha, paskin gjithë nxënësit, tha, probleme me senin, tha. Ja, me ma ja. setër, gënë, tha. Se i kishin ngel syzet pa shita tita. Edhe do të po, t'ja ngjesë edhe do të shkollës. me ja nes nxënësve shkollës. Si do lënë I boni këtë shkollën me syzet, i të shoh nxënësit këtë që shkollë, të s'din ku shkojnë të rapat me njërin tjetrin në shkollë. Po mësimi si zhvillohej? Mësimi, unë shkruajm tabel, e në nejnë dorën, me leje, zoti veteriner, ma boni njën. O, jam mësusja ti, mi leje zonja mësonjëse, o, jam mësus gjinje, Po, shumë nuk keq. shef mi Pse nuk leti. shkove direkt te okulisti? Shkova te okulisti une. Shkova te okulisti, thash, ato, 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 ato. Ose kur je me nerva ti kështu Po, bërtet. po, po, ti shkova. Zoti fal. Nuk, nuk të ngatron me ndonjë qen ai kështu? Jo, bërtet? jo, Ah. thash, përse thash i ke vënë nxënësve thash, të gjithëve syze thash, apo të me shit syze të tujet, a? E në më tha mua, i tha, u mëso zini, tha, që ka bo vetë për syza. Oh, Po, ti tha, se numri i do? I thashë 46-ta. po ku ka numër 46 a syzash? Po, unë kujtova se më tha për numrin e komsër ti. Ah, Po, ti. Edhe të dha këto, E në më tha si këta syzat, i ti vu në rgën dha, ku thash, po unë që i du, po po tha ke nevoj për syza, tha. E në mësus tha ka nevoj për syza, tha. Po ti nuk i e ti the vu që- syzat unë, e në të shkuar ti ke më një shaqja, ve unë me syzat e vuma, ha? Tha kem ti marrë 3 ditë, tha. I ti vu syzat unë, të shku, ve unë me një shaqja të mush ujë ke puthi. E një shkova kam mrapa të fiku kështu, për gënë dhaku, kur u kthe pash kishte qenë vjerri erdi, qaf qenë. E, po mos të dëmtojnë sytë, si tha ai, për Jo, tre tha, ditë. 3 ditë tha kem ti majt, tha, derisa të zenë set rahat, tha. Do më thënë, ma shpjegoj një gjë, për shembull me syza, një Po. gjë të hollë e shikon të trash apo një gjë të trash e shikon të hollë? Vajt në gjoja nga dhaku. Se të thonë ziri të, ha? Jo, është, jo, e kam fjalën që Ku për tre... je, ku je? Ja, këtu, këtu, Ha, këtu, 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 ha, këtu. po, po, po. Po, më për 3 ditë do kënaqesh, do Po, lumturohesh. po, këtu po, muhabeti. po, po. Por unë do thosha që këto syzat e tua sikur t'ia kishim dhënë një tjetri. Kujt e tej? Po një tjetri, njërit që merr rrugën nga Shqipëria dhe shkon në Greqi.